Territori i Kosovës për datën 7 dhjetor 2025 do të jetë nën ndikimin e masave të ftohta dhe të lagështa duke sjellë mot me vranësira të dendura dhe reshje të izoluara shiu në disa zona. Paraditja pritet të jetë me vranësira të shpeshta në gjithë territorin ndërsa pasditja do të sjellë reshje të dobëta shiu në zonat perëndimore. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në një gradë Celsius ndërsa ajo maksimale të arrijë deri në 8 gradë Celsius. Era do të fryjë nga drejtimi veriperëndim me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekondë. Indeksi ultraviolet për Prishtinën më 7 dhjetor 2025 pritet të jetë i ulët rreth 1. Sipas burimeve astronomike lindja e diellit në Prishtinë më 7 dhjetor do të jetë në orën 6:45 minuta ndërsa perëndimi në orën 16:09 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për qytetet kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë 3 deri në 8 gradë Celsius. Podujevë 2 deri në 6 gradë Celsius. Skënderaj 2 deri në 7 gradë Celsius. Pejë 4 deri në 6 gradë Celsius. Prishtinë 2 deri në 7 gradë Celsius. Gjakovë 4 deri në 7 gradë Celsius. Malishevë 3 deri në 7 gradë Celsius. Gjilan 2 deri në 7 gradë Celsius. Ferizaj 3 deri në 7 gradë Celsius. Kaçanik, 1 deri në 7 gradë Celsius. Suharekë, 3 deri në 8 gradë Celsius. Prizren, 3 deri në 6 gradë Celsius.